Banor, Interex ka pregatitur sot sfide në përzjedhje se kapitenit të javës. Brënda pishinës do të vendoset një bubble ball, ku se cili prej jush do të futet brënda ti. Ju duhet të tentoni të shëndroni mëse gjati në këmë brënda topit të vendosur në uj. Në qofte se rëzoheni, atëherë duhet të ngriheni në këmë derit në dorëzimin tuaj. Ja. Few moments later. Sara! Few minutes later. 3 days later. Për arsye sigurie, ky është maksimumi që një person mund të qëndrojë në atë vend. Ndroshën bështetër me duar për kohë gjatë. Nuk e dhe.